kiki gruan se votoj Albinin po. Do zgjedhje 2024 kënd keni me votu? Valloj veç Albinin. Veç Albinin. Ja, ja. Gruan se votoj Albinin po. Ja, po valloj, Albini me mujt mi bo dhe kesi Albini, kush e di që e bon? E pse kur kanë më pozitë me në të kotë? Me në në shkurt është vendosë që me mbaj. Jo, në vesh Albini, edhe vjoj sa së mora, është e mira, jo, është sikur. Që me ndonë që Albini ka ndështë ta ma shumë se këta kryeministrë dhe tjerë që janë kanë? Ko, që me menoj? Që ka ma shumë, po. Ka ma shumë, asë nuk vjedhë, e drecin e ka, ja, hajde bre. A shumë thotë që këtë në burgi që i... Më shumështi me foli, më shumështi me foli. Shkona, shumë thotë që shkona, sëmin e shkote e majkin prejnë për kira kia, ka dhënë shkote traktorin. Levo, unë i drejtë vlasë, që akum po me sy... Që jo. Ka bo Albini di që ka ma ndryshë se politikë? Ka bo, urën të me qelë. Uh-huh. E, veshë, unë tu dhënë kom i krisë. Pasha zëvotin po. Që shpetë të... Që shpetë mëndën i kështë? Ha? Pse po mendoni kështu? Pse po mendoni, pse bingo i lojme, po nuk o mirë mirë, pse e Rusia dhe Serbia në venin. Rusia, Serbia në venin. Qa të bënë shtisi, që të bënë as me të vrosën, do të rosi. Por nëse jo Albinin, kënë tjetër e kështë votu? Shkoma, bre më rrgova shkoj, ma i mirë shkoj. Është Ramusha Radina, i Lumire... Ramushi, a i ka rybë ma isa, i të bërë, i ki mësë ma përmena ton, la i lëse të guvjen, a i... Ka rybë ma isa, ka rybë vesh, po, i mëra i... Edhe Bedri Hamza në PDK? Po. E, valo, zivesh... Qka pritni diçka ma ndryshe për Kosovën, që me ndonë që do të me ndryshu? Me ndryshu me bo ma mirë, me posë pore ma shumë, me posë lirinë, me posë me hjekë Serbinë, kretë me hjekë. Kretë për, po të që po unë e që ku mjeku në pjeshë Serbinë, pjeshë shumë. Vesh zhëtë e ditë, vesh zhëtë e ditë, vesh zhëtë e ditë.